Bashk me atmosferën festive të Pashkëve, në Shqipëri ka mbërritur gjithnjë e përpikt edhe rritje e çmimeve. Një fenomen ky, i cili për fat të keq i shoqëron shqiptarët në çdo festë të vitit. Edhe kësaj here nuk ka ndodhur ndryshe. Konsumatori durrësak shprehet i indignuar për këtë fenomen, ndaj të cilit ende nuk është marrë ndonjë masë e efektshme. Spekulimet ndaj çmimeve i rëndojnë në xhep konsumatorit të brisht shqiptar. Sa herë ka festë, tu çmimet stratosferë. Ne që jena pensionista nuk blejmë dot asgjë. I shofi me sy edhe qajmë, na qajmë zemra. Pleqni jena, me i pension 100.000 lekë shetojmë. Për festa duhet ulen çmimet, jo duhet ngrehen. Këtu kene gjithmonë edhe kundërt. Po, rritën. Rritën, pëse se mi kopë. Qatë të më tjetër. Êshtë zakoni keqë, se erbin festat rritën çmimet, apo... Zakoni keqë është. Po më do të ulta, jo të mbytëra. Cilat ishin çmimet më të larta? Për ditën e sotme. Çmimet më të larta? Për ditën e sotme. Për ditën e sotme, edhe çdo gjë e ngritur. Po si të mos kur vin festat, gjithmonë rritet çmimet. Nuk e di të si përse, përse rritet e çmimet. Nuk jenë të njëta të gjithë këto. Sot për shembull, cilat ishin artikujt që ishin shtrenjtuar? Sot domatet, specat, të gjithë frutat që do të përdisë pa të rritet. Nuk e di. Si? Do të për çdo festë, për vitri. Për çdo festë, vitri, për baram, për baram e gjitha. Për çdo festë rriten çmimet. Po, rriten çmimet. Tregtarët e vegjël thonë se çmimet janë rritur pasi kërkesa në ditë festash është e lartë, ndërsa oferta e vogël. Por bashkëfajtorët janë të shumtë, që nga grosistët importues e deri tek orientimet e gabuara të buqësisë shqiptare, të cilat e kanë bërë tregun e fruta perimeve në periudhën mars-prill në nënvarsin e produkteve të importuara. Të gjithë këto faktor kanë bërë që konsumatori ynë të numërojnë qindarkët në çdo ditë të vitit, përfshirë edhe festat.